Përshëndetje, ja ku jemi dhe këtë javë, si çdo javë tjetër, këtu në Zodiac Oracle, me parashikimet e javës për ju shenja e dashit dhe për gjitha shenjat me radhë sigurisht. Nuk e di se si po kaloni deri tani, ju të djeti që të fundit, besoj jeni duke u trysnuar me nga pak. Ju të djeti që të parë, po e ndjeni trysnin, do vi pak më vonë për ju, sido që të jetë, mundoni ta përdorni këtë muaj, siç ju kam thënë, për të sistemuar gjëra, akoma në kohë jeni. Sido që të jetë për të rezervuar takimin tuaj në privat, më shkruani në numrin WhatsApp 069 620 2290. Parashikimet e muajit i gjeni në YouTube, ende atje mund të konsultoheni dhe të shikoni se si gjërat po vënë. Dhe përsa i përket kësaj jave, dita e hënë ju sjell dashurinë. Unë nuk e di, në dy faza mund ta ndaj këtë ditën e hënë, në dy aspektet kryesore që janë dashuria sigurisht, por edhe financat. Si ta analizojmë tani këtë gjë? Të gjithë juve që mund të keni pas ndonjë problem përsa i përket marrëdhënieve tuaja në çift, këtu vihet re një farë pushimi ose sido që të jetë gjërat duket se do arrini një farë stabiliteti. Shumë prej jush mund të merrni një propozim për ta çuar marrëdhënien tuaj hapa më tepra, për ta bërë diçka më serioze. S'jeni meshkuj apo t'jeni femra, njësoj vlen kjo gjë. Përsa i përket ekonomisë dhe financave pastaj, do thoshim që këtu mund të merrni një propozim ose t'ju bëhet një ofertë ditën e nesërme, e cila do të ketë me të vërtetë për parësitë e veta në jetën tuaj. Do të thonë duket se u ndryshon jetën, por shumë mirë prej këtij në vazhdim. Por përsa i përket ditës së nesërme, do thosha jeni të hapur kundrejt dashurisë dhe paras, sepse çdo gjë është e mundur. Dhe shumë bukur ju nis java. Përsa i përket ditës së martë, këtu kemi të bëjmë më tepër me individ të cilët janë prindër dhe janë të shqetësuar për të ardhmen e fëmijëve të tyre, sepse diçka ka që nuk po shkon siç duhet, ose jeni të shqetësuar për prindrit tuaj që i keni një moshë të caktuar. Pra sido që të jetë dita e martë vjen me një farë shqetësimi për problematika të cilat lidhen me fëmijë ose me prindër, të cilat ju duhet ti sistemoni që të gjeni një mënyrë sistemimi. Gjithashtu lidhet dhe me shëndetin tuaj, por keni parasysh një gjë, çfarë do problemi mund të jetë prezent në jetën tuaj ditën e martë, është i përkokshëm, nuk do zgjasë gjatë, thjesht është një moment i cili ju detyron të shikoni zgjidhje se si mund të gjeni për to problematika që ju fola dhe ju thash. Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur ka problemet e veta përsa i përket individëve që hynë e dalin në jetën tuaj si të doj shefi, e ka fjallën këtu për partner të cilët mendoni ju se i keni lënë pas, ose duket sikur i lini po nuk ju lën, dhe gjithë një kthehen me një prepotencë dhe arogancë, gjithmonë për të treguar se kush e ka drejtimin realisht edhe kush bën komando, si themi ne. Përveç kësaj mund të jetë një ditë që vesi kthehet për jetën tuaj, çfarë do lloj emri le të ketë ky ves, sepse është persona, apo se është tendenca, apo se është motivacion, apo se është diçka e ngecur e bllokuar tek ju vet, le të themi duhet të jepni fund kësaj gjëje. Pra, këtu do përballeni me vesin tuaj çfarë do lloj emri ka ky ves dhe është momenti juaj për t'i treguar vetes dhe të tjerëve se jeni ju që e keni kontrollin e vetes tuaj në duart tuaj. Pra nuk keni vulnerabël, ju vendosni se si duhet të bëhen gjërat. Dhe me ngjarje që do dita e mërkur sjell, pikërisht këtë gjë ju arrini të kuptoni, domethënë arrini të realizoni, domethënë e merrni vendimin. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte ju çon shumë hapa përpara. Mbyll cikle, pra ju ndihmon dita e enjte të mbyllni ciklet e caktuara në jetën tuaj, vjen me një ndarje, vjen me një largim nga një vend pune, vjen me një bashkëtesë që nisni tani, vjen me një, pra nuk është të thënë me se s'bën të vi me një situatë negative me se s'bën, mund të jetë të tipit të largojmë nga një banesë dhe shkojmë në një banesë tjetër. Pra, lë një banesë që nuk ishte imja për të futur në një banesë që normalisht është e imja, kam bler. Ose shpërngulem nga një qytet në një shtet apo qytet tjetër, apo mbyll një marrëdhënie që nuk metse dhe nis diçka të re, sido që të jetë, keni parasysh që ajo çka po nis avash, sepse ne nuk ka nisur, por është duke nisur, do ju çojë shumë hapa përpara dhe sidomos drejt suksesit. Pra jeni të detyruar këtë muaj dhjetor dhe sidomos gjatë ditës së enjte të mbyllni diçka, të vini fundin diçkaje në mënyrë që të mund të nisni diçka të re, të cilën do shikoni më tepër se si ju shkon dhe se si ka për t'ju ecur aty nga viti i ri. Por sado që tjetër është një etapë e bukur, është
një mundësi e re për të ecur përpara dhe për të hartuar një destinacion të ri, një fat të ri. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte ruani portofolin tuaj, do zbuloni se dikush po ju vjedh në biznesin tuaj, dikush pra po mundohet të përfitojë nga ju, ose kjo gjë ka ndodhur dhe ju e zbuloni pikërisht tani, si do që të jetë kujdes dhe zemrën edhe portofolin tuaj, sepse të tilla situata sjell dita e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është ditë transformimi, shumë ndryshime që kanë ndodhur në jetën tuaj, të tjera që po pasojnë, ju që nuk keni më të njëjtët sigurisht, sepse kur jemi në faza dhe procese të tilla ndryshojmë sigurisht si individ dhe ky është dhe qëllimi. Pra, dita e çfarë ishte more? E hënë, Marte, Mërkur, e Interprem, dita e shtunë pra sjell transformimin dhe ndryshimin në jetën tuaj total. Asgjë nuk mbetet e njëjtë, as madje ju nuk do të jeni më të njëjtët. Situatat dhe rrethanat të cilat keni jetuar dhe po jetoni, personat që kanë ekzistuar në jetën tuaj dhe që nuk do jenë më, po. Por edhe ju sigurisht që dini komplet të ndryshuar nga gjitha ato gjëra që keni pësuar deri më tani si ndryshime. Dhe për sa i përket ditës së diel, shumë komunikim, shumë mundësi për të zgjidhur situata që duhen zgjidhur, ai një lajm që priset apo ai një okay që priset ju jep ja ku është, kështu që shumë bukur mbyllet java, pra me mundësi nis realizimi dhe me mundësi përsëri ose me realizim konkret mbyllet. Tani se çfarë ka ndërmjetësisht, ajo është tjetër gjë. Çdo ditë ka tiparet e veta, nuk sigurisht që nuk mund të t'i drejtohet çdo ditë secilit prej jush, të gjëra e keni kuptuar tashmë, kush rezonon. Të tjerët që nuk e gjeni veten, nuk keni pse e merrni personale, sepse sido që të jetë këtu varet se kush e kap momentin dhe për kë momenti është. Kështu pra java për ju të shenjës së dashit. Përshëndetje shenjë e Demi, dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës përsëri të shenjës tuaj, me vështirësi deri tani apo jo, dhe 10 ditë që i parë, po dhe 10 ditë që i tre, pak a shumë të gjithë 10 ditë që të keni qenë të angazhuar, në stomos këtë javë që lam pas dhe që akoma vepron, është në veprime sipër. Sido që të mundoni të rini të qetë, të ruani qetësinë, të shikoni se çfarë mund të sistemoni, më të mirat po vinë, po pak më tutjet, pak durim edhe pak akoma. Përsa i përket parashikimeve të muajit dhe për ta kuptuar se për çfarë po flas konkretisht, më ndiqni në YouTube Zodiac Oracle dhe për të rezervuar takimin tuaj në privat, më shkruani në numrin WhatsApp 069 640 2290. Përsa i përket ditës së hënë, dita e hënë vjen me ndihmë ekonomiko-financiare, po dhe ndihmë prej personash që kanë një farë pushteti dhe e kanë këtë pushtet dhe financiar, por edhe politik, ndoshta nuk e di, sido që të jetë nëse ju duhet ndihmë prej personave të rëndësishëm ose prej sistemeve bankare apo nuk e di, forumeve ku investohet apo investojmë, sido që të jetë, këtu ndihmën e keni dhe ju ofrohet dhe zgjidhen çështje që i përkasin financave fal ndihmës ditën e hënë. Shumë prej jush të cilët jenë në botën e sipërmarrjes, jeni sipërmarrës vetë dhe biznesmenve, do shikoni që punët tuaja po ecin mirë, pra do merrni një farë lajmi pozitiv përsa i përket punëve tuaja. Përsa i përket ditës së martë, merreni pushim dhe kur the merreni pushim e kam seriozisht, stakoni, merreni pushim realisht, kujdesuni për veten tuaj, ktheni vëmendjen nga vetja juaj, keni nevojë të pushoni dhe të kujdeseni për veten. Dhe edhe sikur ju të mos e realizoni këtë gjë, do vi në tillë mënyrë momenti, situata që të bëni diçka edhe ju për veten tuaj. Përsa i përket ditës së Mërkur, dita e Mërkur është dita që kuptoni se vështirësitë nuk kanë kaluar, ende jo, por këto janë vështirësitë e fundit me të cilat do të përballeni, secili prej jush mund të jetë një marrëdhënie vështirë në çift, mund të jetë një çështje problematike përsa i përket financave po dhe karrierës, mund të jetë një çështje e vështirë e së kaluarës, por që sidoqë ose problematika me natyrë të ndryshme që i përkasin të kaluarës, por ende nuk kanë marrë fund, sidoqë të jetë po ju them që çfarëdo lloj gjëje të vi si problem, po të shfaqet si problem në jetën tuaj, dhe t'ju kujtoj që akoma ky problem nuk ka kaluar apo kjo vështirësi mbetet akoma të jetë, nuk do zgjasë edhe për shumë, madje mos të themi që kjo është edhe e fundit. Për të gjithë juve që e mbani shpresën gjallë, që nuk e humbisni besimin tek ardhmja dhe tek ndryshimet që vinë të bukura për ju, themi se keni për të qenë shumë mirë. Momentet e fundit janë, mos u demoralizoni, këtë dua të them.
Kujdes me shëndetin tuaj ama dhe të personave tuaj të dashur. Do të thënë këtë, aty do t'ju them që bëni kujdes më tepër. Për sa i përket dashurisë, dhimbjes, u lëndova, jeta vazhdon edhe me vete sjell edhe mundësi realizimi më të mirë akoma nga ndoshta ato që humbët. Për sa i përket pastaj ditës së mërkur, dita e mërkur është dita që nuk favorizon vendimarrjen, favorizon thjesht kthjellimit mendor. Do të thotë, para se të merrni çfarë do lloj vendimi, mirë do ishte të analizonit mirë, të jeni të sigurt për atë hap që po hidhni, për ato mundësi që doni t'i ofroni vetes, qoftë për sa i përket punës, aspektit personal, pra për çfarëdo lloj gjë nuk ka ardhur ende, po pritet të vi. Mendoni mirë dhe qartësoni mirë në mendjen tuaj se si doni që kjo gjë të jetë. Çdo gjë aty është e realizueshme, është mundësi t'i keni, por duhet edhe ju ta ndani mendjen dhe ky është problemi, që ju ende mendjen nuk e keni ndarë. Pra, ditën e njëjtë mirë do bënit të ndanit mendjet në lidhje me gjëra të reja që doni të filloni tani apo që po nisin jetën tuaj. Më tepër se sa të veproni, se s'keni për çfarë të veproni fundja. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita që u lidh me gjyqje, sallagjyqesh, vendime gjyqësore, ligjore. Këtu thirreni ose thirreni në gjyq sepse ashtu është puna, ose merret një vendim dhe duket se del në favorin tuaj kjo gjë. Për sa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita që u çon drejt është dita që u çon drejt fundit të muajit më tepër, domethënë kuptoni shumë qartë që jeni afër realizimit të një objektivi shumë të madh, që ta shikoni pikë së pari tani në fund të këtij muaji, por konkretisht dhe të plot keni për ta parë diku aty nga gushti. Atëherë është momenti i fundit kur mbyllet gjithë ky proces. Por që hafi i parë ose momenti i parë është brenda dhjetorit sigurisht. Por flasim për një objektiv shumë të rëndësishëm dhe për një realizim shumë të madh, nuk janë gjëra të vogla këto. Dhe përsa i përket ditës së diel, do thosha që këtu vjen një vendim ose një lajm shumë i rëndësishëm që ju lidh edhe me shtetin, sigurisht, ju lidh edhe me politikën, ju veçeni brenda politikës, ju lidh edhe me zyra shtetërore ose administrata në vija të përgjithshme, mund të jetë një vendim i vonuar. Do të thoshti mua është e diel dhe e diel është institucionet mbyllur janë, po individët telefonat në dorë kanë, domethënë mund t'ua komunikojë një lajm të rëndësishëm në lidhje me zyra, me shtetin që ose lidh puna, me karrierën tuaj që me sa duket këtu diçka e madhe po vjen dhe ju si lajm e merrni pikërisht ditën e diel. Dhe kështu mbyllet bukur java dhe për ju. Përshëndetje, përshëndetje një binjakëve dhe ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle, sotit e diel, analizojmë javën për shenjën tuaj, uroj të jetë një javë e mbar, parashikmet e muajit i gjeni në YouTube Zodiac Oracle, të muajit dhjetor, për të rezervuar takimin tuaj në privat, më shkruani në numrin WhatsApp 069 620 2290 dhe vetëm që më mbet të them është se prisni edhe pak. Derisa gjërat të marrin drejtimin e dur, sa të keni gjërat më të kthjellta, më të qarta dhe fundja të fillojnë të lëvizin më mirë për ju. Pas datës 15 shpresojmë, momenti i parë dhe pastaj sigurisht pas datës 20. Sido që të jetë për më shumë më ndiqni në YouTube Zodiac Oracle sikurse ju thash. Përsa i përket ditës së hënë pastaj, ditën e hënë, po pra, jeni gjithnjë më afër realizimit të objektivit tuaj dhe këtë gjë do ta kuptoni ditën e nesërme. Çdo rastësi, çdo moment, çdo person që takoni, çdo fjalë që u thuhet, ju çon gjithnjë dhe më afër realizimit tuaj, gjithnjë më afër arritjes së objektivit tuaj, diçka shumë e rëndësishme. Ua thash, ta shikoni këtë gjë brenda këtij muaj, por sigurisht që pjesa më e madhe e realizimit mbetet brenda 2026-s dhe këtu kush janë ata që përfitojnë më tepër? 10 ditë i fundit sigurisht, por edhe 10 ditë i parë as bëhet fjalë kur Urani të kalojë në shenjën tuaj, sido që të jetë po bëhet gati rruga që tani. Dhe ta shikoni se si ditën e nesërme pjesa më e madhe prej jush. Përsa i përket ditës së martë, prisni persona në shtëpinë tuaj, në banesën tuaj, mund të jenë miq që jetojnë larg, mund të jetë një tryezë familjare ose shoqërore, ju nuk do keni dëshirë shumë të dilni, nuk do keni shumë dëshirë për jetë sociale jashtë mureve të banesës tuaj dhe pikërisht brenda mureve të banesës tuaj, ashtu të qetë në atë cepin tuaj të shtëpisë ju pëlqen më shumë, gjeni zgjidhje për një problem shumë të rëndësishëm. Këtë gjë arrini ose vetë, ose me ndihmën e personave të dashur
tuaj që normalisht qëndrojnë afër në këto momente që po kaloni dhe që i keni të pasigurta për sa i përket drejtimit dhe orientimit të jetës tuaj. Por mbani mend këtë që po ju them, ditën e martë gjeni zgjidhje në probleme të caktuara, ose vetë, ose fal ndihmës së personave të dashur që ju vinë ndoshta për vizitë ose gjendeni në një ambient pothuajse familjar bashk, jepet zgjidhje një problemi dhe kjo ka rëndësi. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkur ka aromë tradhtie dhe kam seriozisht këtë gjë. Tradhti për sa i përket personave me cilët bashkëpunoni, tradhti për sa i përket personave me cilët bashkë jetoni apo i keni në jetën tuaj, në vijë të përgjithshme tradhti kujdes. Kujdes nga persona të cilët janë me dy fytyra, kujdes me ata që luajnë me thik me dy presa, kujdes edhe ju vetë nga ç'të themi tani, nga pamaturia juaj, sepse unë po them kujdes tradhtin, por s'do të thotë që mes e zvoni tradhtojnë të tjerët, nuk jeni dhe ju që i tradhtoni ata, dhe tradhtoni bashkë me ta dhe veten tuaj. Por s'do që të jetë këto tipare ka dita, ndaj dhe ju lutem shumë bëni kujdes manipulimin, tradhtim, gënjeshtrën, të tilla gjëra, do bëni shumë kujdes ditën e mërkurë. Për sa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita që ju ofrohet ndihmë. Për kudo keni ju nevojë të zgjidhni një çështje, çfarëdo lloj çështje qoftë, me natyrë ekonomiko-financiare, me ngarkesë që mund të keni në zyrën nëse punoni ose në çfarëdo lloj pune që bëni, në çështje praktike, kush do mi mbaj fëmijë, dua të vete këtu, dua të bëj këtë, po se bëj dot, sepse s'kam ndihmë. Ndihma ju ofrohet, okay, kaq do të kuptoni që për kudo do ju duhet ndihmë, apo çfarëdo lloj momenti qoftë ai i cili kërkon ndihmë, ju ndihmën do e keni. Thjesht mundoni ta shfrytëzoni siç duhet, të bëni atë çka duhet ta bëni në mënyrë se si duhet bërë. E përgjithshme pra, ndihmë do keni atje ku ju nevojitet. Juve thjesht mundoni të lëvizni krah e duar edhe vetë, sepse normalisht kuptohet që të ndihmoj, po ndihmoj edhe ti veten. Pra kjo ishte e enjtja. E hënë e martë të mërkurë enjte. Për sa i përket tani ditës së premte, dita e premte është ditë negociatash, është ditë bashkëbisedimesh, është ditë që merren vendime të rëndësishme, është ditë që ndoshta dhe ju premtohet realizimi diçkaje, për të cilën ama do prisni diku në 2 muaj e gjysmë që ta shikoni vërtet realizuar. Unë ju them vetëm kaq, do të thoni 2 muaj e gjysmë, po 2 muaj e gjysmë, po të paktën e keni të sigurt që kjo gjë do të realizohet pas 2 muajsh e gjysmë. Për sa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita e bëj punë me veten time, kujtojmë se ku jam, nga erdha, çfarë ndrash kisha, sa realizova, sa më mbetën pa realizuar, ku duhet të përqendrojmë që ti realizoj ato. Kështu që është një ditë introspektive, do thosha, ktheheni më tepër brenda vetes, pra rizbuloni veten tuaj, rizbuloni veten, mirë e thash, edhe në këtë rizbulim që do të bëni, do kuptoni se sa keni devijuar nga dëshirat dhe ëndrat tuaja fillestare. Shumë prej jush do i kthehen përsëri këtyre ëndrave, me premtimin e madh se kur nuk do e lini më veten të zhgënjyer prej këtej në vazhdim. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, pra rigjeni veten. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel ju përball me problematika të cilat nuk janë të reja për ju, përkundrazi janë të vjetra, janë humbje ekonomiko-financiare, janë probleme që i keni me shëndetin tuaj, por që ja shkaktoni vetes, është një kaos total që vlon në trurin tuaj, janë debate që i keni në familje apo në çift që përsëri janë të vjetra, por që duhet i zgjidhni tani, sido që të jetë është një moment kaotik, juve ju takon ta zgjidhni dhe ta orientoni situatën, uroj ta bëni sa më mirë. Këtu të themi keni neglizhuar, to janë situata, janë probleme të cilat duhet të kishit zgjidhur kohë më përpara, sido që të jetë, çfarëdo problematike të jenë, apo çfarëdo problematike të jeni duke shqyrtuar apo munduar të zgjidhni ditën e diel, le të themi nuk është e re, është e vjetër. Kushtojini rëndësinë e dur, shikojini gjërat që nga zanafilla dhe mos bëni më rolin e budallajt edhe ju, përballuni dhe zgjidhini gjërat. Kujdes nga gabimet që mund të bëni, falë orientimit dhe keq informimit dhe keq orientimit, sepse do ta keni të vështirë ta korrigjoni më pas. Kujdesit ashtu shpenzimet dhe humbjet ekonomiko-financiare dhe ju thash me shëndetin bëni kujdes, keni tendencën fal një vesi të keq që keni të çoni veten tuaj në një problem goxha të madh dhe të rëndësishëm shëndetësor. Këtu pastaj nuk di se çfarë të them, por shumë me kujdes.
Përshëndetje e Gaforis dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle, parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë të mbar, parashikimet e muajit ndaj gjeni në YouTube Zodiac Oracle. Akoma jemi në ditë në cilat përpiqeni të arrini një farë realizimi, të keni një farë konkluzioni, akoma ma zhgënjeni nga individ caktuar, ende jeni duke zbuluar gjëra të rëndësishme, pra jeni ende në atë fazën e mendoja se e kalova, por ju s'po ka kaluar akoma. Dhe kjo për të kuptuar se asaj çka duhet t'i vi fundi, ai që duhet të marrë fund vërtet, duhet të marrë fund vërtet. Dhe kjo vlen edhe për ju dhe si thua ato ngecjet tuaja që s'doni t'i pranoni se i keni. Sidoqë që të jetë për më mirë bet fjalë, jo për më keq. Për të rezervuar takimin tuaj në privat më shkruani numrin WhatsApp 069 640 2290 dhe përsa i përket ditës së hënë harmoni. Avash po arrini stabilitetin tuaj edhe ju. Kjo përsa i përket financave, përsa i përket aspektit personal, ndoshta në lidhje me karrierën tuaj, çon si ka, po t'i lini gjëra të rrjedhin në rrjedhën e tyre, nëse nuk do i kundërshtoni momentet që ju vinë ashtu si ju vinë dhe fundja e vetme që kërkojnë është t'i respektoni për ashtu se si vinë, atëherë suksesi është i juaj. Dhe suksesi vjen pikë së pari me stabilitet, harmoni dhe qëndrueshmëri. Kështu që ditën e hënë, shumë mirë mund të çfarëdo lloj bisede që do bëni apo çfarëdo lloj qasje do keni për të zgjidhur problematikat caktuara, ato zgjidhen, por dhe arrihet një farë stabiliteti ekonomiko-financiar në karrierë, në një marrëdhënie në çift, avash jeni duke arritur atje. Përsa i përket pastaj ditës së martë, dita e martë është dita që themi shihemi në gjyq për të gjithë juve që keni procese ligjore gjyqësore të hapura, për arsye keq kuptimesh në ambientin e punës, ose mos respektim kontratash, ose për shkak të një divorci, atëherë shihemi në gjyq. Zgjidhet çështja dhe ka shumë gjasa të zgjidhet edhe në favorin tuaj, por sidoqë të jetë është një seancë gjyqësore dita e martë, që ka shumë gjasa të zgjidhet në favorin tuaj. Përsa i përket pastaj ditës së mërkur, dita e mërkur është dita e premtimeve të mëdha, është dita e dashurisë, është dita e fjalëve të bukura, është fjala e premtimeve që mbahen, është një moment i pastër, çfarëdo lloj gjë që thuhet është ashtu siç thuhet, personat që takoni janë të vërtet, nuk janë falso. Dhe çfarëdo lloj problematike që keni pas me financat, dashurinë, marrëdhëniet tuaja me të tjerët dhe me personat e dashur për ju, duket se rehabilitohen dhe çdo gjë duket se sistemohet për të mos pasur më probleme siç i keni pas deri më tani. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita që shumë prej jush jetoni në botën e ëndrave të çuditërave, nuk dini dhe nuk doni ta shikoni të vërtetën për atë çka është, ju pëlqen vetëm mendja juaj, mesoni se vetëm ju keni të drejtë, sado që ju flasin është e kot, dhe kujdes, sidomos në qoftë se sapo keni nisur një lidhje të re dhe nuk e shikoni se kush tjetri është dhe nuk është fare i vërtet, kujdes në qoftë se po ju bëhet një ofertë pune, por është e pasigur krahasuar me atë çka realisht keni dhe mund të jeni gjërat kot në erë. Pra, në vjet të përgjithshme do ishte më mirë ditën e enjte të mos veproni sipas kokës tuaj, por të dëgjoni më mirë se çfarë të tjerët kanë për t'ju thënë, sepse për ndryshe mund të gaboni, jo mundet, por ka shumë gjasa që të gaboni. Nuk e keni gjykimin e qartë, nuk e keni të kthjellët mendjen. Përsa i përket pastaj ditës së premte, dita e premte ju lidh me çështje banese, çështje prone, shpërnguljesh, bashkëtesash, në vjet të përgjithshme duket se arrit një farë stabiliteti, pra aty ku po shkoni jeni duke u stabilizuar, mund të jetë një punë e re që po filloni tani, një shpërngulje që keni në një vend tjetër pikërisht sepse puna ju lidh me këtë gjë. Po çon si ka, çfarëdo lloj gjë ka këtë lloj natyre, çështje pra sikurse thash, trashëgimish, akdurimesh, banesash, shfrytëzimi një prone, bashkëtesash dhe shpërnguljesh, atëherë ja ku i keni, me këto gjëra do të jeni të angazhuar ditën e premte. Përsa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita që dalim dhe festojmë. Kaq, në këtë lloj festimi, këtu ku do të jeni, ka gjasa të takoni një person shumë të rëndësishëm, le të themi, do të luajë një rol të rëndësishëm në jetën tuaj, nuk mund të them se qëndron jetën tuaj, por sidoqë të jetë një farë orientimi ju jep përsa i përket të ardhmes dhe fundja ju mbush edhe me një farë vetbesimi që e keni çik të cunguar këtë kohë. Por që dita e shtunë është një fest, diku ose jeni të ftuar ose do të shkoni dhe të kënaqeni shumë. Përveç kësaj mund të dilni edhe me një dashuri të re, si bonus. Përsa i përket pasaj e ditës së diel,
Dita e diel është dita e sqarimeve, njëherë pikë së pari, e të vërtetave që thuhen për ato çka janë, e përballjes me të vërtetën, sidomos për sa i përket përballjes do të keni me një person që u ndat për një farë kohe dhe tani që po ritakoheni, i thoni gjërat për ato çka ishin dhe i pranoni për ashtu se si ishin, është një ditë shumë e bukur për sa i përket shqyrtimit të shkresave të rëndësishme, të marrjes dhe dhënies së informacionit dhe të analizës së tij, por është një ditë shumë e bukur për sa i përket juve që jeni studenta që me sa duket gjërat mirë po ju ecin edhe juve pra. Përshëndetje shenjë Luani dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle. Ky është parashikimi i javës për shenjën tuaj, një javë që uroj të jetë e mbarë edhe kjo avash drejt fundit po vemi, them se gjërat do të jenë duke u përmirësuar avash, sido që të jetë ende me kujdes, nuk nxitojmë, nuk na kap euforia e madhe, mundohemi hapat tona të zgjedhim me kujdes. Për më tepër më ndiqni në YouTube Zodiac Oracle me parashikimet e muajit për shenjën tuaj, për sa i përket parashikimeve në privat, mund të më shkruani në numrin WhatsApp 069 640 2290 për të rezervuar takimin tuaj. Për sa i përket ditës së hënë, dita e hënë ju gjen pak si vulnerabël, domethënë jo fort të aftë për të marrë dhe për të zgjidhur çështje të caktuara, duket sikur pak a shumë i keni lënë gjërat në mëshirë të fatit dhe veten tuaj e keni lënë në mëshirë të fatit, por që çon si ka, pavarësisht se sa ju nuk do të jeni në gjendje të merreni, të angazhoheni me problematika që do ju dalin të caktuara ditën e hënë, prapë gjë e keqe nuk ju gjen, jeni të mbrojtur nga çdo lloj sfide apo vështirësie që del në rrugën tuaj. Për sa i përket ditës së martë, ai lajmi i shumë pritur duket se vjen, se ka të bëjë me dashurinë, se ka të bëjë me financat, se ka të bëjë me karrierën, çon si ka me çfarë ka të bëjë me atë çka zemra juaj ju do më tepër, sjell atë mesazh sikur të ashtë shumë pritur me një po të madhe, me një okay të madh, kështu që kjo është gjë shumë e rëndësishme. Për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita e gjyqjeve, financave, shëndetit, e dashurisë, çfarë të doni ju. Është një ditë praktike më tepër ku të gjitha angazhimet tuaja të asaj dite duket se zgjidhen me kollajllëk, pra është një ditë e para njëre ngjeshur me angazhime të plota, por në fund të saj duket se ja dini me sukses çdo gjë ta çoni në vendin e vet. Ju që jeni mama duket se ja dini shumë mirë me përgjegjësitë që ju bien mbi supe, ju që jeni CEO, pra drejtoni një kompani apo një organizatë apo çfarëdo gjë qoftë, ja dini me sukses të çoni gjërat deri në fund. Juve që keni proces ligjor gjyqësor të lënë pezull, duket se ju shkon për mirë në fund dhe në vjet të përgjithshme që do kuptoni ditën e mërkurës se nëse ke besim tek vetja, nëse do veten dhe të mirën tënde, të gjitha gjërat vinë sipas dëshirës që ti ke. Për financat është një ditë shumë e bukur, ose pse përfitoni nga investime të shkuara të një moment të shkuar që keni bërë, ose sepse thjesht puna juaj ju shpërblen. Për sa i përket tani dhe për gjithë juve që keni qenë në kërkim dashurisë, duket se dashuria ju vjen. Dhe për të gjithë juve që keni pas probleme me shëndetin, do ja dilni të jeni mirë dhe të qëndroni të fortë në këmbët tuaja. Kujdes vetëm juve që keni pas probleme me shëndetin, zemrën, aritmin, tensionin e lartë, gjakun në total dhe qarkullimin e t'i venat. Pra kujdes me këto gjëra, sido që të jetë mirë ju del, nuk ju del përkeq dita e mërkur. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita e pauzës, do të thotë nuk keni ende gati juve për të pozicionuar dhe për të marrë vendime të rëndësishme në lidhje me të ardhmen tuaj dhe me individ që i keni në jetën tuaj. Momenti është i favorshëm që ju të qartësojnë, të sqaroni me veten tuaj, përpara se të merrni një vendim. Pra është momenti i reflektimit, i analizës dhe më pas i vendimarrjeve të rëndësishme. Kështu që mos u nxitoni të merrni vendime ditën e enjte, përkundrazi qartësoni dhe më pas kur të jeni të qartë në mendjen tuaj, atëherë po mund t'ua komunikoni dhe të tjerëve se çfarë keni vendosur dhe gjërat mund të lëvizin prandaj në vazhdim. Përsa i përket pastaj ditës së premte, dita e premte, sikurse po ju them, kujdes me shëndetin tuaj dhe të personave tuaj të dashur, nuk është ndonjë gjë kush e di, thjesht një moment nuk jam mirë, jam pa qejf. Do kaloj shpejt, por që sido që të jetë me kujdes. Ose do ju duhet tash të kujdeseni për një person të tillë, ose vetë ju do kaloni një peripeci të vogël me shëndetin tuaj, por që nuk do zgjasë shumë, diçka shumë kalimtare. E premtja
Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita që aktivizoni atë sistemi vetdije e lartë, intuita shumë e fortë, çfarëdo gjë intuita juaj ju thot, keni besim tek ajo, çfarëdo vendimesh duhet të merrni, dëgjoni çfarë intuita juaj ju thot, edhe nuk do të gaboni, edhe kaq mund të themi përsa i përket ditës së shtunë. Udhëhiquni nga intuita juaj, nuk do ju dali për keq. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel u tregon se asnjë nuk arrihet duke ndëjtur duar kryq, do të lëvizni, do të përpiqeni për të realizuar ato objektiva dhe ëndra që keni. Fundja shumë kohë keni kaluar kështu në vend numëro, tani duhet ta merrni çik situatën në duart tuaja. Çfarë do të situatë qoftë ajo, e keni ju në dorë për ta zgjidhur dhe për më tepër për ta çuar drejt realizimit që fundja dhe meritoni. Përshëndetje shenjave gjyreshës, përshëndetje dhe mirë se më vini përsëri, jemi në Zodiac Oracle, parashikimet e javës për shenjën tuaj janë këto. Parashikimet e muajit i gjeni në YouTube Zodiac Oracle. Për të rezervuar takimin tuaj në privat, më shkruani numrin WhatsApp 069 640 2290 dhe në total do ju thosha përsa i përket këtij momenti aktual se ku ndodhemi, ju e të 10 ditët të fundit do më bëni shumë kujdes me çfarëdo çështjesh ju lidhin me marrëdhëniet tuaja në çift, me bashkëtesa, me çështje familjare, me të kaluarën tuaj. Është një javë kjo deri të paktën deri datën 15 që ju trysnon paksa, ju trysnoi goxha, por po vazhdon të trysnojë edhe këto ditët e fundit të saj, kështu që me të vërtetë që bëni pak kujdes. Kujdes dhe me financat gjithashtu dhe fjalët që nxjerrin nga goja sepse kur nuk i dihet se si mund të përkthehen gabim. Kështu që këto pra. Vazhdoj me ditën e hënë. Përsa i përket ditës së hënë, po këtu tash ndjeni të bllokuar, që është e vërteta. Ndjeni të bllokuar, sikur nuk fati ju ka lënë pas dore, sikur asgjë nuk po ecën, bëheni shumë pishman për situata dhe për persona dhe për vendimarrja apo hapa që keni hedhur në një të kaluar. Harrojeni, këto gjëra janë gjëra që kanë kaluar, nuk keni pse të rinti mendoni më, u bë çau u bë. Tani thjesht mundoni të kuptoni se thjesht ju duhet thesni përpara. Përsa i përket ditës së martë, ju pret një sukses shumë i madh, domos juve që jeni aktiv në rrjetet sociale, jeni në syrin publik, jeni në botën e si përmarrjes të biznesit ku e po, punoni në kolektiv sigurisht edhe kjo po, jeni më doli nga mendja, nëse jeni artista, jeni sportista, prej në botën e artit, të sportit, të spektaklit, të organizimeve dhe eventeve, pra është një moment ky i ditës së martë, i cili ju favorizon shumë përsa i përket punëve tuaja, përsa i përket suksesit, emrit, imazhit dhe në përgjithësi të shikoni se gjërat po fillojnë të lëvizin shumë mirë për disa prej jush. Çfarëdo oferta që të bëhen apo propozimesh, mos u thoni jo, dhe po sikur se thash, puna në grup favorizohet jashtë mase shumë. Përveç kësaj, çfarëdo gjë ju lidh me dokumentacion të rëndësishëm dhe sidomos me zyra të rëndësishme si ambasada, duket se gjërat ju ecin shumë mirë. Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita shumë mirë. Dita e mërkur janë një sukses i vërtet për çështje pune, karriere, financash personale, çrënd si ka, shumë prej shfejohen, martohen, bashkëjetojnë, bën me fëmijë. Shumë të tjerë, puna e tyre ka një sukses shumë të madh, sidomos nëse kjo është fal punës në grup, sikur se thash. Shumë të tjerë merrni dokumentat. Këto pra ka. Këto ka dhe janë shumë të bukura këto të dyja si ditë, edhe dita e martë dhe dita e mërkur. Përsa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte, do me thënë e martë e mërkur e enjte, një ëndër bëhet realitet dhe pikë. Po lidhet me shtetin, ka të bëjë me çështje ligjore, gjyqësore, administrative, çështje pune, karriere, martese, të gjitha këto me radhë i keni në paket. Pra e martë e mërkur e enjte, ditë shumë të rëndësishme përsa i përket realizimit tuaj. Përsa i përket pastaj ditës së premte, dita e premte, po këtu do më bëni kujdes, pse? Se është normale, jo të gjithë mund të jenë të lumtur për arritjet tuaja dhe do i shikoni se kush janë këta pikërisht ditën e premte. Deri diku i keni kuptuar, por që tani kuptojnë me të vërtetë se kush janë, sepse do dalin ballë për ballë. Por në përgjithësi do thosha përsa i përket ditës së premte, kujdes lajkat, pra kujdes personat që lajkatosen, ju servilosen, kujdes ata të cilët do përdorin ju për të arritur qëllimet e veta dhe punën tuaj për të tashitur së tjetë e tyrja, kujdes pra manipulimin, gënjeshtën dhe mashtrimin, dhe përsa i përket financave, po dhe përsa i përket punës në total, dhe mos u përfshini në tashe teme, sepse mund të përdoren kundër jush. Nëse dikush po ju afrohet, nuk është nga dashamirësia, besomëni, ka qëllime të tjera që nuk janë
të mira, me thënë të drejtën. Pra kujdes nga këto dhelbra që janë vërdall në jetën tuaj dhe tiparet që ato mbartin me vete. Dinakëria, kujdes nga dinakëria. Atëre, përse i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita që ja vletja u dedikoni fëmijëve tuaj, mund të dilni të argëtojeni, do bëni gjëra domethënë për fëmijët tuaj dhe duket sikur mes tyre gëzojeni dhe ju vetë. Ose shumë prej jush rizbuloni fëmijën brenda vetes tuaj, domethënë kaloni çaste të bukura, argëtojeni, jetoni shkujdesur, nuk mendoni dhe nuk keni kopçarje për sa i përket rutinës, por që është një ditë me të vërtet për ta kaluar lehtë, kollaj, pa shumë kopçarje. Dhe sigurisht me fëmijët tuaj. Për të gjithë juve që ende nuk keni arritur dot të bëni prindër, duket se një lajm të rëndësishëm keni për ta marrë në lidhje me këtë çështje. Ju të paktën që po përpiqeni të arrini diçka në lidhje me këtë gjë. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita që unë do i thosha vetëm në qoftë se e keni përgatitur mirë veten për të vërtetat të cilat doni të dini, atëherë vazhdoni. Në të kundërt do i thosha mos e ushqeni zjarrin me duart tuaja. Do të thotë, në qoftë se nuk keni gati për të dëgjuar të vërtetat caktuara, lërini ato ashtu siç janë. Mos i gërmoni gjërat, mos u mundoni të zbuloni gjëra për të cilat nuk keni të gatshëm të dëgjoni të vërtetat caktuara, do ju bjeri për koke. Kështu që me kujdes për sa i përket ditës së diel dhe tipareve që ajo ka. Përshëndetje, përshëndetje i peshores dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Që uroj të jetë e mbarë, por prapë me kujdes edhe këtë javë, do më bëni pa kujdes, nuk do të nxitoni të merrni vendime të rëndësishme, sidomos në lidhje me bashkëjetesa, në lidhje me bashkëpunime, në lidhje me një dashuri që ka hyrë në jetën tuaj apo se çfarë do të bëni në lidhje me një person që aktualisht ndodhet në jetën tuaj, akoma nuk e keni ndarë mundjen 100% dhe mund të gaboni. Juve të 10 ditësh të fundit akoma duke u allakatur jeni për çështje biznesi, por edhe financash. Akoma nuk e dini domethënë se çfarë duhet të bëni. Ju të 10 ditësh të fundit jeni gati ta hidhni çdo gjë në erë. Për sa i përket karrierës, mos u nxitoni, në total me kujdes. Për sa i përket tani parashikimeve të muajit, ju tash mund ndiqni në YouTube Zodiac Oracle me parashikimet aty të dhjetorit, dhe për sa i përket parashikimeve personale, mund të rezervoni takimin tuaj në privat duke më kontaktuar, duke më shkruar në numrin WhatsApp 069 640 2290. Për sa i përket ditës së hënë, sikur se ju thash, jeni në momente vendimarrjesh të rëndësishme, ta anoj këtej apo të shkoj andej. Nuk ka rëndësi se çfarë rrugë do të zgjidhni ju, nuk ka rëndësi se çfarë zgjedhje do të bëni ju. Ajo çka është e rëndësishme, por ju nuk e kuptoni, është që thjesht të bëni një zgjedhje. Thjesht të zgjidhni diçka, të merrni një drejtim, ore ta nisni nga diku. Kaq. Se si do vjen gjërat pastaj, shumë mirë, po mjafton që thjesht ta hidhni hapin drejt një të paktën realizimi. Pra, thjesht hidhni hapin. Kjo ka rëndësi dhe kjo që ndodh ditën e hënë. Përsa i përket ditës së martë, lodhur jeni nga puna, nga rutina, nga gjëra që nuk ndryshojnë, por ajo që nuk kuptoni është se ju e keni në dorë ta ndryshoni këtë gjë. Pra, o thjesht mbyllni veshët, syt, dhe vazhdoni siç aktualisht jeni dhe e keni nisur këtë gjë, ose pastaj kuptoni se nuk ka mënyrë tjetër që të ndryshoj një situatë, duhet që ju ta ndryshoni atë, pra duhet që të merrni vendime dhe të pozicionoheni. Tipi nuk pëlqen kjo punë, jepi fund, mos u anko kot. Nuk ka mënyrë se si ti bëhet ndryshe. Vazhdo, mbyllë gojën dhe mos ngacmo të tjerët, mos i bezdis të tjerët. Përsa i përket ditës së mërkurë, por që sido që tjetë do të ndodhin gjëra në ambientin e punës, do ju detyrojnë të merrni vendime të caktuara. Përsa i përket ditës së mërkurë, jeni shumë do të ndjeni të trysnuar. E para njëri që kjo si ditë është me shumë luhatje në lidhje me humorin tuaj. Humori juaj është shumë i luhatshëm, ndryshe do jeni në mëngjes, ndryshe në drekë dhe ndryshe në darkë, nuk duhet të merrni vendime të rëndësishme, kujdes nga mashtrimet dhe gënjeshtrat gjatë gjithë kësaj dite, informacioni që do ju përcillet nuk besoj se ka për të qenë ai i duri, kujdes me financat, mos investoni dhe mos nxjerrni shumë para nga portofoli juaj sepse do gaboni, do të thotë kujdes me shpenzimet e kota të gabuara, në qoftë se jeni nisur për një udhëtim, do arrini në destinacionin tuaj edhe pavarësisht problematikave të vogla që do të keni, por kujdes të mos u mbisni sende të rëndësishme dhe kujdes me çështjet e së kaluar, sidomos nëse këto janë familjare ose mund të zbuloni një tradhti, një të vërtetë që nuk do ju pëlqejë ditën e mërkurë. Me shëndetin tuaj kujdes sepse
po e trëstoni shumë vetëm psikologjikisht, domethënë psikologjikisht nuk ju shikoj mirë. Dhe fundja, frika dhe pasiguria dhe ankthi duket se po ju bëjnë me psikoza, kështu që me kujdes për sa i përket kësaj dite. Për sa i përket ditës së enjte, pastaj dita e enjte është që ju hapen syt dhe shikoni të vërtetën për atë çka është, që jeni një marrëdhënie të shtuar, që punoni me persona që janë të vërtetë, janë real, që shumë prej tyre që ju ishin bërë nuk do mbahen, që diçka zbuloni dhe është e vërteta jetës tuaj dhe më prej këtij në vazhdim gjërat nuk do mbeten njësoj, sepse nga momenti që të hapen syt dhe shikon realitetin për atë çka është, më kthim pas nuk ka. Çfarë do të kuptoni që shumë prej normave, shumë prej parimeve që mendonit se ishin edhe tuajat, nuk kanë qenë gjë tjetër veçse influenca të të tjerëve. Dhe nga ky moment e në vazhdim do kërkoni të vërtetën tuaj dhe nuk do doni më të jeni pjesë të vërtetës së dështuar të tjerëve. Dhe fundja do keni probleme edhe me autoritetin ditën e enjte, autoritetin e shtetit, autoritetin si autoritet, autoritetin e një prindit, të bashkëshortit. Në total nuk do doni më autoritet në jetën tuaj, nuk do doni më kontroll në jetën tuaj. Prandaj po ju them, ju hapen syt edhe ju që ishit të përullurit edhe besnikët edhe ata të cilët nuk kundërshtonit kur, ju do jeni ata që do ktheheni në rebelët e vërtet. Ditën e enjte, sikurse ju thash. Dita e premte është dita e pozicionohem dhe duhet të marr vendime. Vendime në lidhje me një marrëdhënie tuaj në çift, vendime për sa i përket punës dhe karrierës tuaj, pra bashkëpunimeve, pra çfarëdo gjë rrotullohet dhe sillet rreth banesës së 7, që ka të bëjë me bashkëtesa, ka të bëjë me çështje ligjore, me kontrata të rëndësishme, me nënshkrime të rëndësishme, shkresa të rëndësishme me natyrë ligjore deri diku, me dashurinë në jetën tuaj, thash me bashkëjetesa dhe gjëra të tilla, domethënë është momenti që të merrni vendime shumë të rëndësishme, por do të kuptoni edhe diçka tjetër. Fundja, ajo çka vjen në jetën tuaj është ajo çka ju po tërhiqni me insistim. Ata që po tërheqin sukses do të kenë, ata që kanë rënë në një plogështi edhe njerim, atë dhe do të sjellin në jetën e tyre. Në përgjithësi është momenti për të vepruar, por për të vepruar me mendje në kokë dhe me një analizë të mirë, të fortë. Dhe i vjen dhe suksesi pas kësaj gjëje. Për sa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita që ju femra do të ndjeni shumë të privilegjuara, do ju vi ndihma që kërkoni, mbështetja që kërkoni, sigurisht, por mos t'ju gënjej mendja. Ky mashkull që ju mbështet vërtet, nuk t'ju japë çfarë të doni ju, por kaq. Më shumë se kaq nuk ju ofron dhe mos prisni dhe ju më shumë dhe më tepër. Do mbeteni kjo femër që jeni në jetën e vet, jo më shumë se kaq. Kurse juve meshkujt bëni kujdes mos ta hedhni jetën tuaj në erë për shkak të një femre e cila i ka shumë të qarta gjërat në kokën e vet, nuk do të bëhet bashkëshortja e askujt, do thjesht të mirëmbahet. Mos i ngatëroni gjërat pra edhe ju. Dhe për sa i përket ditës së diel, dita e diel është dita e domethënë është dita që jo tradhtia në këtë rast, por këtu kemi tepër të bëjmë me tundim para se të arrijmë te tradhtia. Kështu që bëni kujdes shumë me joshjen, me tundimin, sepse kuptohet, do digjeni. Dhe kjo gjë fillon që tash ditën e shtunë e dita e diel ka potenca tipare. Takoni dikë, mirë do ishte të mos arrini në këto gjëra sepse nuk është gjë e bukur, domethënë. T'ja bësh tjetrit këtë gjë ose mund të ndodhi që ju ta zbuloni diçka të tillë. Në lidhje me partnerin që keni ta zënë ose partnere. Përshëndetje, shenjë shigjetari dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle dhe parashikimet e javës për shenjën tuaj. Parashikimet e muajit dhjetor i gjeni në YouTube Zodiac Oracle. Për të rezervuar takimin tuaj në privat, më shkruani në numrin WhatsApp 069 620 2290. Dhe për sa i përket kësaj jave që do të thosha bëni kujdes sepse Marsi është në shenjën tuaj me Neptunin akoma dhe sot do paktën është aty me thënë. Duke u kapur keq, ëndra që i keni dhe nuk realizohen, zhgënjime që i keni të mëdha, pritshmëri të mëdha që nuk çojnë gjëkundi, me kujdes domethënë, për sa i përket pritshmërive tuaja. Tani për sa i përket ditës së hënë, këtu flasim më tepër për lidhje
të cilat kanë një kimi të caktuar midis tyre. Do të thënë, këtu ka shumë gjasa të shikojmë persona që kthehen nga e kaluara ose marrëdhënie të cilat rikuperojnë vetëm fal kimisë që individëve kanë me njëri tjetrin, për fakti që nuk mund të bëjmë pa njëri tjetrin, sepse thjesht as vetë nuk e shpjegojmë dot pse kaq të nevojshëm e kemi të jemi bashkë. Kur jeni vetëm, bëuni gati sepse diçka e bukur, e madhe dhe e fortë po vjen t'ju shkundi vendit, e ka fjalën për dashurinë. Por që keni pas probleme, duket që se gjeni zgjidhje pikërisht fal këtij tipari që ju përshkrova. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita e pritshmërive dhe unë ju thash, kujdes me pritshmëritë tuaja, shumë prej jush shumë pasiv jeni në këto gjëra që po kërkoni të arrini, çfarë do gjëra që qofshin këto, po prisni nuk e di se nga çfarë dhe nga kush, duhet të kuptoni se ato çka ishin nuk do të kthehen më, ata persona që u larguan nuk kanë ndërmend të kthehen më. Nëse po prisni që dikush u lajmëroi për një çështje pune apo nuk e di se çfarë, nuk besoj se ka për të ndodhur kjo gjë sepse koha i ka kaluar. Ajo çka duhet të kuptoni është se kot po mbisni kohë duke aluduar, shpresuar, menduar se mirë do të ishte të vepronit vetë, ta merrni situatën në duar tuaja dhe thjesht jepni zgjidhje vet, ose thjesht të pranoni faktin që situata është e tillë sikurse është dhe nuk ka për të ndryshuar sado që ju të jeni duke pritur aty si martiri fundit. Atëherë përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita që avash një çështje po merr një farë drejtimi, diçka që doni ta çoni drejt arritjes objektivit, arrini ta çoni, jeta juaj ka ndryshuar dhe po ndryshon ende, ju që keni pas probleme të mëdha duket se avash po i kaloni ato dhe po sistemoheni, kështu që është një ditë që shumë qartë po ju tregon se avash gjë po shkojnë në vendin e vet, çfarë do gjëra që qofshin ato të cilat ishin çorientuar apo kishin dalë nga binarët apo nga pritshmëritë apo gjëra të tilla. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita e suksesit të madh, sidomos përsa i përket një dashurie të re, përsa i përket një propozimi apo oferte të re për një bashkëpunim shumë të rëndësishëm, përsa i përket një propozimi për fejesë apo martesë që ju bëhet, përsa i përket juve që dëshironi të punoni në televizion për shembull, ose për që jeni shumë aktiv në rrjetet sociale, ose që kërkoni famën, duket se dita ju favorizon jashtë mase shumë dita enjte për të nisur dhe për të realizuar diçka të tillë, që do të ketë goxha kozgjatje në kohë. Për të gjithë juve që punoni në grup dhe mezi po prisni për të parë realizimin dhe rezultatin e punës tuaj, duket se çdo gjë kurorizohet me sukses ditën e enjte. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte jeni të predispozuar, e keni shumë të nevojshme të tërhiqeni çik nga bota jashtme, të punoni pak me veten tuaj, të kuptoni se çfarë doni realisht të arrini, ku nuk arritët dot, çfarë do të jetë të ndryshoni jetën tuaj, kush nuk mund të jetë më pjesë e jetës tuaj. Pra, duket sikur po bëni një farë rezumeje edhe ju, duke mbyllur vitin avash se çfarë ishte, çfarë është dhe çfarë duhet të jetë. Kështu keni për ta kaluar këtë ditën e premte, pra, sikur se thash. Përsa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita e ndryshimeve, ose këtu po niseni për një udhëtim. Shiko, kur them për ndryshimeve, do të thotë që doni të dilni nga rutina, doni të sjellni diçka ndryshe dhe mund të niseni për një udhëtim të shkurtër brenda vendit ose diku dhe jashtë vendit. Po sido që të jetë, ajo çka do kërkoni më tepër të realizoni ditën e shtunë është thjesht një ndryshim, një pauzë nga rutina juaj. Por shumë prej jush ka natyrën e kësaj të udhëtimeve, për të tjerë të shkëputjeve të vogla, të ekskursioneve, të pauzës, të tipit edhe nëse jeni në marrëdhënie në çift apo në një bashkëtesë, të tipit më jep pak kohë të mendohem edhe kthehem së shpejti me një vendim, pra, për të komunikuar. Kush ishim këtu te premtja? Ishim me Hanë Martë Mkur. Jo, ishim të shtuna, mire kisha. Pra tek shtuna. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita e vazhdo punën siç e ke nisur, sepse me sa duket shumë mirë, po ja del. Këtu po arrihet objektivi avash, do ta shikoni këtë gjë në fund të dhjetorit dhe pastaj diku aty nga prilli, maj, se sa realizim të bukur ka, por sido që të jetë vazhdoni punën kështu sikurse e keni nisur. Pra, mund të ketë dita e diel biseda për çështje pune, bisedime pra për çështje pune, vendimarrje përsa i përket punës tuaj, shumë do të zgjidhni të punoni edhe ditën e diel për të mbaruar ose për të dorëzuar punën me cilën jeni angazhuar në afatin e dur dhe në total për çdo gjë me cilën jeni angazhuar dhe doni të shikoni rezultatin e asaj gjëje, duket se shumë mirë po ja dini dhe shumë mirë po e bëni punën tuaj dhe shumë mirë ka për të ecur edhe rezultati i saj.
Kjo vlen edhe përsa i përket mundohem të rimëkëm financat, të rimëkëm familjen time, të rimëkëm një martërie në qift, mirë po ecën dhe mirë do të shkoj deri në fund. Përshëndetje shenja Krepi dhe ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, me Zodiac Oracle për të analizuar dhe parë javën edhe për shenjën tuaj. Më të analizuar se këtu e gjeni sigurisht në YouTube Zodiac Oracle dhe me parashikimet e muajt. Dhe nuk nguroni, më shkruani në WhatsApp 069 620 2290 për të rezervuar takimin tuaj. Sido që tjetë ama, akoma e kuptoni që jeni në trysni e sipër, akoma e kuptoni që ka gjëra të cilat duhet të luftoni për t'i arritur, duhet të mundoheni fort për t'i arritur ato. Çështje familjare mbeten akoma për t'u zgjidhur, çështje me të kaluarën tuaj, që shfaqen dhe rishfaqen edhe një herë persona që kthehen dhe duhet t'u gjeni vendin apo të jepni zgjidhje situatave të tilla, çështje që kanë të bëjnë me banesën, me pronën, me të gjitha këto merat, me shëndetin tuaj, me karrierën tuaj, pse jo, me kujdes, ju lutem shumë mos u nxitoni, merrni gjërat avash avash. Përsa i përket ditës së të hënë, kuptohet shumë qartë që për të arritur objektivat tuaja duhet të dilni nga zona juaj e komfortit. Pra, çfarë do lloj objektivi që duhet të arrihet, çfarë do lloj propozimi, oferte do ju bëhet ditën e nesërme, ajo çka do kuptoni është që do të jetë e pamundur të arrini atje ku doni nëse nuk do dini pikë së pari nga zona juaj e komfortit. Çfarë do gjë qoftë kjo, jeni një martesë të dështuar, duhet ta lini atë për të pasur diçka më të mirë. Jeni në një profesion që nuk ju ofron, nuk ju jep asgjë, ka dështuar, por nuk ju lë frika, pasiguria, përsa i përket të ardhmes, se fundja këtu 2 gjëra i fitoj, 2 gjëra i marr, aty do mbeteni nëse nuk do keni guximin të të sillni ndryshimin në jetën tuaj që të mund të keni më shumë sukses. Përsa i përket ditës së martë, një lajm e merrni i cili nuk ka për t'ju pëlqyer. Një lajm i cili ndoshta ka të bëjë me personat tuaj të dashur ose me veten tuaj, me punën tuaj, me një objektiv që e kishit, por që me sa duket do haseni një farë vështirësie dhe nuk do arrihet, sido që të jetë çfarëdo lloj lajmi që merrni dhe ju trysnon ose ju shqetëson, natyrën e ka të përkohshme, nuk do zgjasë gjatë, thjesht sa ju turbullon ujërat dhe ju bën të kuptoni se në momente të caktuara të tilla kur një gjë nuk realizohet, duhet me së zëvendë të kesh një plan B, që mos të mbetesh domethënë në vend numero. Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita e mosu më shumë kohë. Vazhdo, kape mundësinë, kape momentin, shfrytëzoje, realizoje. Keni pas shumë mundësi të tilla, por nuk i keni shfrytëzuar. Tani nuk ka më, jo po dale, jo po prit, po ta shoh, po ta shikoj, jo, tani veprojmë sepse pas këtij momenti, moment tjetër nuk ka. Pra ky është momenti i fundit që fati është në anën tuaj dhe ju jep mundësinë e një realizimi shumë të rëndësishëm, ose një mundësie për të bërë një ndryshim të madh në jetën tuaj në total. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita që ju meshkuj dhe shfrytëzoni si të doni ju, vetë mund të lëvizni, vetë mund të arrini objektivat tuaja, vetë i zgjidhni problemet tuaja pa asnjë lloj problemi. Juve femrat mund të mirëprisni një mashkull të ri në jetën tuaj, shumë premtues do thosha, megjithatë mbetet për tu parë. Dhe biznesi, si të jeni meshkuj apo të jeni femra, çështja e biznesit duket se ecin mirë, ecin me sukses. Dhe kjo. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita që do kuptoni se i vetmi limit që keni është frika juaj. Pra, që të arrini objektivat tuaja, synimet tuaja, të keni realizim të bukur, ajo e vetmja gjë e cila nuk ju lejon të keni sukses është frika juaj. Frika e dështimit, se mos, po dale, se prit, në qoftë se e bindni veten se kjo është një iluzion që të mban të lidhur pas mos realizimit, atëherë çdo gjë është e mundur. Pra vetëm frika është limitacioni juaj që nuk ju lejon të keni sukses. Dhe këtë gjë ta shikoni ditën e premte, sepse me sa duket përsëri do të përballeni me një prej frikrave tuaja dhe aty do t'i jepni fund kësaj gjëje. Përsa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku shumë prej jush jeni duke u martuar, duke bashkëjetuar për herë të parë, duke u fejuar, ose duke lidhur një bashkëpunim shumë të rëndësishëm, ose jeni të ftuar në një martesë ku ka shumë gjasa që këtu ju që jeni beqar të paktën të njihni dhe
ju personin e jetës tuaj. Dhe përsa i përket ditës së diel, kujdesuni për persona që kanë nevojë për ndihmën tuaj, persona të moshuar, të cilët janë sëmur, janë pa qejf, kujdesuni ju për veten tuaj, sepse ka shumë gjasa dhe ju do ndjeni në mënyrë të tillë. Kalimtarë janë të gjitha këto, nuk do zgjasin shumë, por sido që të jetë, kujdesuni për veten tuaj, për shëndetin tuaj dhe për shëndetin e personave të moshuar që keni rreth e vërdall jush. Është ditë e bukur, ka pastërtinë e vet, ka atë qetësinë e vet, kjo dita e diel, mundoni ta shfrytëzoni për aq sa ofron. Përshëndetje i Briciapi dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Javë që çfarë të them tani? Për të gjitha shenjat, dhjetori është shumë i rëndësishëm dhe pavarësisht dhjetëdiçi. Si të dhjetëdiçit të parë, pra po dhe të dhjetëdiçit të dytë, sidomos vetë të dhjetëdiçit të dytë, më tepër se këta të dhjetëdiçit të parë patët problematika të caktuara apo jo. Dhe goxha ndryshime patët edhe besoj të keni thirrur mendjes, kujdes me pritshmëritë tuaja edhe ju, kujdes me ato çka kërkoni, keni për të marrë dhe ato çka realisht keni pasi kërkesë, babagjyshi do ju shpërblej, por jo tani pak më vonë. Sidoqë që jetë nuk e di, më shkruani vetë si po i përjetoni gjërat deri tani. Unë ditë ju them që për më shumë mund të informoheni lidhje me muaj në YouTube Zodiac Oracle në parashikimet e muajit dhjetor edhe ju. Në të gjithë dhjetëdiçat me që i keni të parashtruar aty, të paraqitur aty analitikisht. Përsa i përket pastaj rezervimit të takimit tuaj në privat, më shkruani numrin WhatsApp 069 640 2290. Përsa i përket ditës së hënë, duket që kujdes sepse jeni në vëzhgim, dikush po i vëzhgon, po vëzhgon çdo hapin tuaj, çdo lëvizjen tuaj, pra nuk e di kush po e luan detektivin, por që sido që të jetë bëni kujdes, dhe sidomos nëse keni gjëra për të ruajtur, për të mbrojtur, kujdes këtu më tepër juve të dhjetëdiçit të fundit, juve që keni lidhur nga data 18 në vazhdim, sepse nëse diku keni gabuar, besomëni, ju janë vënë njerëz nga pas dhe o e zbulojnë atë çka ju po bëni, o nuk e di. Shumë të vendosur janë për të marrë vesh se çfarë po bëni. Përsa i përket ditës së martë, të zhgënjyer jeni ose të lodhur jeni nga mosarritja e shitjes së një prone ose të dhënies me qira ose të shfrytëzimit të saj ose të financave që nuk po ecin. Është e përkohshme e gjithë kjo. Dhe edhe nëse se po asin në bllokesa, nuk është për keq, është për mirë. Do të thotë që në momente të tilla ose momente të tilla ndodhin që ju të trysnojeni aq shumë sa që të detyrojeni të gjeni dhe mënyra të tjera për të mbijetuar dhe për të pasur sukses. Pra nuk është për keq, për mirë është. Thjesht mundoni të prisni edhe pak, mos u dorëzoni, gjërat do ecin për më mirë. Por sido që të jetë shqetësimi duket, dhe është i qartë ditën e martë për çështje të tilla. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita që shumë prej jush po ktheheni më të fortë se sa kur për të përballur me realitetin dhe për të vazhduar përpara, ose më saktë por i më këmbeni, kjo është fjala e durë për të thënë, posua disfata të mëdha, po ekonomikisht, psikologjikisht, profesionalisht, me radhë, zhgënjime shumë të mëdha që morët, shumë prej jush mund të keni prekur dhe fundin, por besomuni kur ju them se po ktheheni më të fortë se kur, sigurisht avash po e bëni këtë gjë, të paktën për këtë moment që jemi duke folur, po jepni keni dhe vetes premtimin e madh dhe kam përshtypjen se do e mbani kësaj here që nuk ka më disfat, por ka vetëm realizime dhe arritje. Kjo më tepër i referohet juve të dhjetëdiçit të parë nga fundi, po dhe dhjetëdiçit të dytë. Kështu që them se po ktheheni më të fortë se kur, një pauzë ishte ajo e reflektimit tuaj, e ndalesës tuaj, e mos realizimit tuaj. Prej këtij në vazhdim gjërat kanë përtecur shumë për më mirë. Fati është në favorin tuaj dhe çdo gjë që kërkoni ta realizoni duket se realizohet. Pikë së pari tani, por më tepër akoma diku aty nga muajt e pranë verës, prill maj, do thosha më tepër. Përsa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita e udhëtimeve të largëta, e ndryshimeve që po vinë në jetën tuaj, që nuk do ju pëlqejnë fillimisht sepse ndoshta nuk janë ato që prisnit, por që do të rezultojnë, do të jenë edhe më mirë akoma nga çka prisnit ju, pavarësisht diskomfortit të momentit të parë, pra të mos ardhur gjatë që toni ju sikur se thash, favorizohet shumë çështje biznesi, tregtie, investimesh, që edhe mbasi keni bërë një kohë të kaluar, por duket se tani
po japin frytet e veta dhe fitimet e veta, dhe në vijë të përgjithshme do i thosha përsa i përket ditës së ejte që ju çon drejt një realizimi të ri në jetën tuaj, ndryshon komplet drejtimin e jetës tuaj, të mos keni frikë, të mos e merrni me frikë dhe me pasiguri, mbase nuk është ajo çka prisnit apo mendonit ju, nuk po ndodh pranë mënyrës se si po e mendonit ju, por besoni rezultati ka për të qenë edhe më mirë akoma nga që ju pretendonit se do të ishte. Kjo përsa i përket ditës së ejte, thamë. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte dëgjoni ëndrat tuaja se çfarë ju thon, diçka po ju sjellin si mesazh lidhje me persona, me situata, mendime që duhet t'i merrni apo nuk duhet t'i merrni, ku duhet të veproni apo nuk duhet të veproni, çfarë do të thoni ose jo, çfarë duhet, ku duhet të guxoni dhe çfarë duhet të evitoni, si mesazhe ju vijnë përmes ëndrave tuaja. Tu mund të shikoni se kush do të personi i ardhmes, i ardhmes tuaj, personi jetës tuaj. Nuk e di, të shohim se çfarë ëndrat mbartin si mesazh dhe zgjidhje problematika është për secilin prej jush. E hënë e martë më kurejte e premte, thamë, po. Përsa i përket pasaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita e suksesit. Nuk e di çfarë ju komunikojnë këtyre njerëz, por mund të jetë çfarë do gjëje, që nga lidhin një bashkëpunim shumë të rëndësishëm, varet se çfarë objektivi ka pas secili dhe ka dashur të arrijë, se është një lidhje e re, se është një fejes, martesë, bashkëjetesë, se është një çështje dokumentacioni, çfarë do gjë qoftë ky dokumentacion, dokumenta që normalisht ka të bëjnë me viza, me si thoni ju her pas here mora dokumentat, që kanë të bëjnë me një leje qëndrimi, që kanë të bëjnë me karrierën tuaj, çfarë do gjë qoftë është në favorin tuaj dhe është sukses shumë i madh. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita që duhet të kuptoni se nuk ka pengesa në jetën tuaj, nuk ka asnjë gjë që nuk shkon, jeni thjesht ju ata të cilët e keni bindur veten se ka gjëra që nuk shkojnë. Realisht nuk ka asnjë gjë të tillë. Dhe ju jeni ata të cilët e keni futur veten në situata problematike, ju jeni ata të cilët shumë mirë mund ta nxjerrni veten nga situatat ku jeni ngatëruar, pra shikoni jetën ngatëruar në vërlëmsh. Por realisht asgjë nuk ju mban të lidhur, shkon gjithçka është e zgjidhur. Ju mendoni se ka problem, ndërkohë që problem nuk ka. Pra dita e diel ose ditën e diel, nëse mendoni se ka probleme në jetën tuaj, ka diçka që nuk ju lutesni përpara apo nuk e di se çfarë do jetë ajo gjë, duhet të kuptoni se nuk ka asnjë gjë të tillë, është thjesht në mendjen tuaj dhe është pra thjesht psikologjike dhe mendore kjo çështje, dhe ashtu sikurse e krijuat të problem, ashtu dhe mund ta zgjidhni vetë. Përshëndetje shenja ujori dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ende javë të rëndësishme dhe këto dhe për të gjithë jetëdiçët me radhë do thosha, secili prej jush ka gjëra të rëndësishme për të parë, ju vetë jetëdiçët të fundit do më bëni kujdes këto ditët e fundit ose siç planojmë drejt ditëve të fundit të muajit, për më tepër që ta kuptoni tamam qartë se për çfarë kam fjalën, ju lutem shumë më ndiqni në YouTube Zodiac Oracle. Aty e shikoni mirë parashikimet e muajit dhe se për çfarë kam fjalën dhe ku synoj, por në përgjithësi do thosha kujdes me karrierën tuaj, çështje karriere, çështje familje, çështje të kaluarës, kujdes me këto çështje në total. Do janë çështje të cilat duan kujdes maksimal dhe një gabim i vogël mund të kushtoj shumë. Për të rezervuar takimin tuaj në privat, pastaj mund të më shkruani në numrin WhatsApp 069 640 2290 dhe fillojmë direkt me ditën e hënë, e cila ju thot dëgjoni intuitën tuaj, çdo gjë vjen së brendshmi. Është një kujtesë e brendshme e cila është e pagabueshme. Kështu që për çfarë do lloj vendimi të rëndësishëm duhet të merrni ditën e hënë ose për çfarë do gjë që diçka së brendshme i thot po ose jo, dëgjojeni dhe mos u nxitoni. Në qoftë se puna ju lidh me shenja uji, atëherë ndryshimi vjen pikërisht prej këtyre shenjave. Diçka do ju thonë, do ju qetësoj. Kanë gjithmonë fjalën e dur për ta thënë në momentin e dur. Mund të keni juve ascendent në shenja të tilla, ndaj edhe intuita juaj është kaq e avancuar, sido që të jetë në vjet të përgjithshme do ju thosha, dëgjoni intuitën tuaj dhe nuk do gaboni. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita që ose keni gabuar do gjendeni prapa kangjëllave, ose një çështje ligjore, gjyqësore, po ju lë ende prapa kangjëllave dhe nuk po zgjidhet ende, ose duhet të kuptoni se në situata të cilat ndodheni, jeni totalisht të bllokuar. Dhe kjo vlen edhe përsa i përket një martese, po dhe përsa i përket çështjeve familjare, pra çfarëdo gjëje i ngjan një burgu në jetën tuaj. Shumë prej jush nuk keni mundësi të dilni nga kjo situatë sepse nuk varet nga ju, por shumë të tjerë e keni vetë në dorë për ta zgjidhur gjën edhe situatën, vetëm se nuk doni ta pranoni kaq gjë. Në vjet të përgjithshme bëni kujdes nga situata dhe gjëra të tilla, ju që jeni realisht brenda
e vështirë do jetë gjithë një zgjidhje tani, pavarësisht sa po e prisnit atë, ose mund të vijë me shumë vështirësi të mëdha. Ju të tjerët pastaj që thjesht jeni në një martesë të dështuar, në një familje që nuk po ecën, në një punë që nuk po ju jep asnjë gjë, pra ndjeni të bllokuar në jetën tuaj, do të kuptoni se vetë i keni krijuar këto situata, mund t'i rregulloni dhe sistemoni vetë, por nuk doni ta pranoni kaq gjë. Për sa i përket pastaj ditës së Mërkur, dita e Mërkur ju sjell një realizim shumë të bukur, sidomos juve që po prisni të fejojnë, të martoheni, të bëheni me fëmijë, të nisni familjen tuaj, të bashkëjetoni, të nisni një punë të re, të dini para kamerave, pra ju shiheni në spektakël, i përkisni botës së spektaklit, të artit, të sportit, po nisni ose do të lançoni një projekt të ri, duket se këto gjëra ju ecin shumë mirë dhe në përgjithësi emri juaj po lartësohet, imazhi juaj gjithashtu dhe fama shkon krah për krah me suksesin, dorë për dorë me suksesin tuaj në total. Pra dita e Mërkur është ditë shumë e bukur dhe shumë e rëndësishme që do shfrytëzuar në maksimum për çfarëdo gjë sjell dhe siguron. Për sa i përket pastaj ditës së Enjte, dita Enjte është dita e mundoni sa të doni ju të zgjidhni një problem apo të sillni një rezultat në punën tuaj, në objektivat tuaj, në arritjet tuaja, do të ishte pamundur për vetë faktin se nuk është momenti. Domethënë duhet të respektohet momenti. Ndaj do i thosha për sa i përket ditës së Enjte, lërini më mirë gjërat të rrjetin në rrjetën e tyre, mos e kundërshtoni atë gjë, mos mundoni me se s'bën të sillni ju vetë një ndryshim se nuk do ja dini dot. Thjesht për faktin se nuk është momenti për të realizuar apo për të ndryshuar diçka. Për sa i përket pastaj ditës së Premte, dita e Premte është dita që ju përballet me një femër prepotente, kujdes qoftë është mami juaj, është bashortja juaj, është e prorja juaj, është një rivale, për sa i përket dashurisë, është personi i tretë në një marrëdhënie në çift, dhe është problematike kjo pjesë, është vjera juaj ose punata juaj, bëni kujdes, është person i cili e di shumë mirë se ku qëndron, di shumë mirë çfarë force ka, dhe nëse do t'ju prish punë, ju prish punë pik, mbaroi muhabeti. Pra nuk ju leverdis të hajeni me të paktën jo dhëm për dhëm. Gjeni një mënyrë tjetër më të rafinuar, nuk e di, mësoni nga loja e saj, mundoni ta fitoni në fushën e saj. Përndryshe ka një çik të vështirë. Kujdesi gjithashtu nga humbjet ekonomiko-financiare, nuk investoni posta as prisni dhe nuk dëshironi që të tjerë të investojnë tek ju, për vetë faktin se nëse investoni ju tek të tjerët, thjesht u mbisni ato investimet tuaja, nëse dikush investon mbi ju, nuk do arrit dot kur t'ia ktheni me të njëjtin monedë, me të njëjtën vlerë. E hënë martëm kurejte Premte, tham. Për sa i përket ditës së ishte Premte kjo. Për sa i përket ditës së Shtunë, dita e Shtunë është dita e jam mirë me jetën time, kalova shumë, mama mësova, u kthjellova, e dita se ku qëndroj, prej këtej në vazhdim e di që asnjë gjë keqe nuk do më ndodhi më, me shëndetin duket se jeni mirë, ekonomiko-financiarisht po stabilizoheni, mendimet që keni në kokën tuaj dhe idetë që keni janë shumë të rëndësishme për realizimin e një objektivi që do të jetë pjesë e ardhmes tuaj, mjafton ta komunikoni atë atje ku duhet, pra tek personat e duhur, të gjej dhe zbatimin e duhur, por në total le të themi po stabilizoheni, jeta juaj po merr një pamje stabilizuese dhe kjo vlen për gjithçka. Ka jeta juaj brenda saj, shëndeti, financa, dashuria, e ardhmja, gjithçka. Ama kaluat shumë dhe kjo që duhet të thuhet. Dhe përsa i përket pastaj dhe ditës së Diel, ditën e Diel do mëni kujdes nga persona falso, nga persona të cilët ju hiqen për atë çka realisht nuk janë, dhe është e lehtë të biesh pre e tyre dhe e joshjes së tyre. Kështu që kujdes nga persona që ju joshin në maksimum, por që nuk janë të vërtetë dhe mund të çojnë në gabime të mëdha, të parikuperueshme, të cilat do ju kushtojnë shumë. Përshëndetje një peshqve dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle, në parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë sa më të mbarë, do më bëni kujdes edhe brenda kësaj jave. Akoma gjërat janë të paqarta për sa i përket karrierës, e di që po mundoni shumë të arrini një objektiv të caktuar lidhur me karrierën tuaj, me martesën tuaj, me imazhin, statusin tuaj publik. Kujdesuni që jeni në politik. Mos i nisni gjërat në mënyrë të egzageruar, pritshmëritë tuaja mund të jenë shumë të larta, por edhe mund të shoqërohen me zhgënjim, ndaj edhe me kujdes se kujt i besoni, se kush ju premton dhe çfarë ju premton, ka shumë gjasa që
të mos mbajnë fjalët deri në fund. Fundja situata është akoma shumë e turbullt në total. Për më shumë, sigurisht mund të më ndiqni në YouTube Zodiac Oracle dhe parashikimet e muajit për shenjën tuaj në bazë 10 ditësh, ose cili gjen veten më së miri, dhe për të rezervuar takimin tuaj në privat, më shkruani në numrin WhatsApp 069 620 2290. Për sa i përket ditës së hënë, dita e hënë ju kërkon pikërisht atë që thash, shkëputje pak nga bota jashtme, reflektim dhe analizë mbi mendimet tuaja, arritjes së objektivave tuaja, çfarë keni bërë deri tani, çfarë pritshmëri keni, sa duhet të keni besim tek të tjerët. Pra, është një ditë që nuk do të pozicionoheni dhe të merrni vendime në lidhje me situata të caktuara dhe persona të caktuara, çfarë do gjë ju ofrohet. Përkundrazi do ju thosha më do të ishte të reflektoni, të shkoni për proces reflektimi sesa veprimi. Dita e hënë. Për sa i përket ditës së martë, çfarëdo gjë bisedoni, ju lutem shumë prapa kuintave, të mos e marrni vesh njeri. Mundohuni çfarëdo bisedash bëni ti mbani për veten tuaj. Kujdes sepse ka dhe kurreshtarë të cilët duan të dinë se çfarë po ndodh aktualisht në jetën tuaj dhe jo vetëm kurreshtar, por dhe kundërshtar, por dhe armiq. Kështu që mundohuni të mbroni interesat tuaja nga syt e të gjithëve. Ju që jeni vetëm keni shumë mundësi gjatë ditës së martë të njihni një person i cili mund të jetë personi i jetës tuaj. Juve ama që keni një person jetën tuaj, por se që pëlqen të lëvizni lart e poshtë, do përfshiheni në marrëdhënie dhe në trekëndça dashurie që do i vuani pasojat më vonë. Për sa i përket të punës dhe karrierës tuaj, do diskutoheni ditën e martë rreth një kontrate shumë të rëndësishme dhe është vërtet shumë e rëndësishme dhe shumë e bukur kjo. Dhe çështje studimore ose çështje që kanë të bëjnë çështje ligjore dhe çështje me shkresa të rëndësishme duket se po ecin shumë mirë. Po shumë me kujdes, çdo gjë mbajeni larg syve të kurreshtarëve, akoma nuk është momenti për ta bërë publike një suksesin tuaj, pak më vonë. Për momentin tani thjesht mundon ta mbani për veten tuaj, pra sikurse po them. Për sa i përket dhe kujdes nga rrjedhja e informacionit, po dhe se si informacioni ju përcillet apo përcillet ju tek të tjerët, sepse mund të jetë i gabuar dhe mund t'ju nxjerrë keq në sy të tjerëve, t'ju ekspozoj keq. Për sa i përket pastaj ditës së mërkur, prej këtij në vazhdim duket se fati është me anën tuaj, favorizon financat, favorizon bollëkun, prosperitetin, edhe çfarëdo gjë ka të bëjë me mirësinë dhe arritjet në jetën tuaj. Kjo sigurisht vjet re edhe në plan sikur se tash material, por edhe psikologjik, edhe të ndjerit mirë me veten tuaj. Në përgjithësi është moment fati, pra që nis aty nga dita e mërkurë do ju ndjeki goxha gjatë në kohë. Dhe gjithashtu është edhe një letër e cila simbolizon edhe fatin, në kuptimin që çfarëdo lloj vështirësie ju vjen, çfarëdo lloj peripecie ju vjen, ju e kaloni me sukses. Tani për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte ju bën të ndjeni shumë krenar për veten tuaj. Jeta gjithmonë e ka me faza, ndryshon dhe tjetërsojeni dhe ju, dhe zhvilloheni dhe ju. Kështu që dita e enjte ju kujton pikërisht të gjë që jeta kështu e ka, ndryshon, por i fituar është ai i cili di të ndryshoj me momentin, di të jetë elastik dhe të përshtatet me ndryshimet. Kështu që fitoni ditën e enjte në çfarëdo lloj situate do të ndodheni vetëm për shkak të kësaj gjëje, dhe kjo do ju bëjë të ndjeni shumë krenar me veten tuaj, por dhe të tjerët t'ju lavdërojnë për aftësitë tuaja të përshtatshmërisë së lartë, okay? Kështu pra. Për sa i përket pastaj ditës së premte, dita e premte është dita e bashkimit. Do me thënë, nëse është e shkruar me një person caktuar të jeni bashkë, do jeni bashkë. Edhe sikur të jetë larguar ky person, edhe sikur të mos ketë dëgjuar kohë prej tij, edhe sikur. Do me thënë, fati ju do bashkë, do të jeni bashkë. Ju jeni vetëm, ju thash, keni dy momente brenda kësaj jave që mund të gjeni personin e jetës tuaj, dhe juve që keni pas probleme duket se rikuperoni dhe i lini ato dhe i pas krave. Kështu që i bukur momenti i ditës së premte, sidomos për sa i përket dashurisë. Por kjo nuk vlen vetëm për sa i përket personave, vlen edhe për sa i përket juve në raport me veten tuaj. Kështu që në qoftë se deri dje nuk dini ta donit veten, e gjeni veten dhe në varësi të dashurisë që jepni vetes, ashtu dhe ju vjen dhe ju shpërblen universi me diçka konkrete dhe reale. E premtja kjo. E hënë e martën kur enjte, e premte. Për sa i përket ditës së shtunë,
Dita e shtunë është dita, me thënë, kjo javë është përshtatshmëri. Sa më mirë të dini të përshtateni në kushtet e reja që po vinë tani në jetën tuaj, aq më mirë ju del. Përshtatshmëri çfarë do të thotë? Sapo ka filluar bashkëtesën, do të përshtatem. Kemi qenë të ndarë me një person, por rikthehet në jetën time, duhet të mësojmë përsëri me njëri tjetrin ose me angazhimet që po sillim në jetën e njëri tjetrit. Ka një fëmijë në jetën tuaj, do të përshtateni në kushtet e reja, nuk jeni më beqar, nuk jeni më të lirë, jeni mami tani ose babi. Ndryshon gjëja, jeni martuar, jeni fejuar, jeni në një ambient pune të ri, sa më mirë të dini të përshtateni, pra, aq më të lehtë do keni të esin përpara dhe pa vështirësi. Dhe për sa i përket ditës së diel ju vjen ndim andaj nga nuk e prisni. Ktu kemi të bëjmë dhe me një rikthim, nëse doni dhe kështu, që shoqërohet me një më fal dhe ju dini të falni, ose mund të jeni ju që po kërkoni falje dhe do të faleni, por që sido që të jetë është dita e ndihmës, solidaritetit, e afrimitetit, e përkujdesjes dhe e çfarëdo gjë që është e pastër dhe vjen nga shpirti. Do shihoni këtë moment dhe do e vlerësoni, as i bëhet fjalë, po dhe personave që do të jenë pjesë e kësaj gjëje, do të kenë një rol të veçantë dhe një vend të veçantë më pas në jetët tuaja.